Financimi i partive politike në zgjedhje është një nga problematikat më shumë të diskutuar, ama dhe në zgjedhjet e fundit, shumë kandidat nuk dorëzuan dokumentet për të vërtetuar burimin e të ardhurave dhe parave të cilat kanë hedhur në fushat. Si zgjedhet kjo problematik? Cilat janë masat e marra për zgjedhjet e 14 majit? Ne mund të bëjmë aq sa mund të bëjmë dhe aq sa ligji na lejon të bëjmë edhe na krijon mundësi për të bërë, por kjo është një çështje që është e vështirë, unë do të jem i sinqertë dhe realist dhe duhet ta pranoj të gjithë realitetin që është një çështje që sado performancë të mirë dhe të shkëlqyer të ketë institucioni KQZ-s, është shumë e vështirë që vetëm nëpërmjet ushtrimit të pushtetit nga ana e Komisionit Qendror të zgjedhjeve ne të zgjidhim gjithë problematikat që lidhen me financimin e partive politike. Paratë që kandidatët të caktuar apo subjektet të caktuara mund t'i marin nga jashtë apo edhe nga bota e errët e krimit, nuk ka asnjë mundësi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i verifikoj. Por të paktën për ato parat të cilat qarkullojnë qoftë në përmjet bankave apo në mënyrë ose një tjetër, ti ke mundësi ti trekosh se nga i marrin, flas për subjekte të lishme, marr nga biznese të ndryshme apo nga donatorë të ndryshëm, po këtu KQZ mund të bëjë shumë dhe ka vend për të bërë më shumë. Ne me mbështetjen e Këshillit të Evropës dhe me financimin e Bashkimit Evropian, po ndërtojmë një platformë të raportimit të partive politike dhe të kandidatëve, e cila më së paku do të rrisi transparencën mbi atë çfarë raportohet nga partitë e kandidatët në lidhje me qoftë me fushatat zgjedhore, po dhe në përgjithësi me aktivitetet e tyre.